Rregullorët e reja midisore të Bashkimit Evropian po i gjejnë linjat ajrore drejt rritjeve të reja të mëdha të çmimeve të biletave, veçanërisht për ata që fluturojnë nga Europa. Një nga një linjat ajrore kanë filluar të kalojnë pasagjerëve koston e lartë të ashtu quajturit karburant të qëndrueshëm të aviacionit, SAF, të cilin ata janë të detyruar ta përdorin deri në 6% së shpejti në 10%. Këto lëm ndjekse sot për shkak të prodhimit të reduktuar kushtojnë 2.7 herë më shumë se ato tradicionale. Konsumi i karburant zakonisht përbën 15% deri në 25% të kostos totale të fluturimit të një avioni pasagjerësh. Ky është në thel fundi fluturimeve ajrore shumë të lira, pasi krijohen perspektiva për rritje të reja dhe të vazhdueshme. Grupi Lufthansa nisi rritjen muajin e kaluar duke rritur çmimet deri në 72 euro për biletë për nisjet nga Europa. Tani grupi IAG, i cili kontrollon ndër të tjera transportuesin ndërkombëtar të Britanisë British Airways, Spanjën, Iberia dhe Aer Lingus, po njofton rritje të çmimeve. E gjithë kjo në fakt vjen pas rritjes me 15% krahas normës së inflacionit të biletave të avioneve të regjistruar në fillim të vitit 2024 në industrinë evropiane të aviacionit. Këto rritje ishin kryesisht për arsye jo mjedisore, si rritja e kërkesës pas pandemisë, luftra dhe rritja e çmimeve të karburanteve. Kalimi drejt karburanteve më të pastra dhe më të qëndrueshme të avioneve po i detyron kompanitë të rrisin çmimet për të financuar kostot e mëdha të përfshira, ishte mesazhi i dërguar nga Luis Caleco, shefi ekzekutiv i grupit IAG, duke folur për Financial Times. Ai madje shkoi aq larg sa paralajmëroi se udhëtimet ajrore do të bëhen aq të shtrenjta për shkak të rregullorëve mjedisore, sa që disa njerëz do të ndalojnë fluturimet ose sepse nuk do të duan të paguajnë çmime kaq të larta, ose thjesht nuk do të jenë në gjendje të përballojnë ato. A i shtoj më tej se me qenë se këto regulore midisore të vendosura nga Bashkimi Evropian për të arritur emetimet neto zero janë europiane dhe jo globale, linjat ajrore evropiane në fund të fundit do të bëhen më pak konkuruese. Në Europë, çmimet e biletave ajrore po kalonin inflacionin me rreth 15% që në fillim të vitit 2024, vuri në dukje ING në një raport të industrisë në maj. Tarifat e ajrit janë nën presion në rritje në mbar botën, por taksa dhe tarifat më të larta po luajnë gjithashtu rolin në tyre, veçanërisht në Europë. Lëndë djegëse të qëndrueshme të aviacionit, të njohura edhe si SAF, prodhohen nga lëndë djegëse jo fosile, si qenë vajrat vegetale të ricikluara dhe mund të emetojnë deri në 70% më pak dioksid karboni sesa karburante tradicionale të aviacionit. E veçanta është se sot këto lëndë djegëse të qëndrueshme të aviacionit prodhohen në sasi shumë të vogla, duke i bërë ato shumë më të shtrenjta. Linjet ajrore kanë kërkuar më shumë mbështetje nga qeveria, nga Bashkimi Evropian dhe Britania për të rritur prodhimin dhe për të ulur kostot.